Farë, përfoni pra edhe njëherë nga informacionet që ju keni, me zatë pohetohet zotëria në fjalë për rastin. Është dyshuar? Policia dhe gjenole si duket pas kardinit familës dhe dvojë dhe smitër, e kanë arrestu personin në dyshuar i të lejandë është në dyshem, dhe sigurisht informacionet më të sakta i kohë policia dhe gjenole dhe prokuria. Prandaj, ne nuk kemi murë me këtë aspekt që ka qanë krejsesht qështje drejtësisë e policisë dhe prokurijës, dhe unë kam kërku që kjetë vjetë vërtetë e organeve të pamvorna, ju politike. Oshë përdyrë për fushot, për me vërtë, me gjujtë tërë, për nënën tërë, për ne me dhe atonë këtë qështje nuk e prandojnë për shkak se ne socializdojnë me të mitërën, gjithë bashkë, edhe unë si qytetorë dhe si kretorë, dhe gjithë vitinja gjithë qytetorë, vërtet kemi bashkëndirë vëndje dhe dënojmë rote dhe kërkujmë nga organet e drejtësisë, zbuluhet rote sa më shpejt, kush dhe që? Ne nuk kemi bërë me gjeshtë nga skosh dhe asë që bëjmë. Janë organet e drejtësisë që zbordin rote, për kërkujmë që zbordet sa më shpejt. Me gjatë, unë me sa di, nëna e vajzës për cilin pretendohet se ka ndodhur dhunimi, ka shkruar në Facebook që ka qenë një denoncim i rrëmë këtë themi nga vajzë, asë nuk i ka ndodhur vajzës së saj dhe e sheqartë që familja është traumatizuar që ka qenë pra subjekt i një diskutimi nacional. Unë më bëjë se dhëtë të shikot situata, dhëtë mirë në argumentet, dhëtë mirë të nëmënerë dhe prej filimit, përsa se vojzës të raportu e shdukën, dhe sa nëmën tjetër është kalëzu penalisht përsuën e ose përsuënat, për ndaj në këtë këptim do të rishikot si do dhe nga organet e drejtësisë. Unë e di që nga e honja do të rishikot për të honën kështu do tjetë e mjegull, për shtak se dikush ka dosh me përdur vërtit fatkesin dhe një familja, bo një fëmija, 12 veqore, për fushos gjëdhure që është e papranush më si në basme e. Për ndaj kërkaj edhe si kërëtor në detyrë dhe si qytetor vitjas që kje që është nga rgonët e drejtësisë zbordhët. Kusë dhe që është fajtuar, më nësi është më zbordhë, por gjishti nuk është mirë me drejtu nga ta që se kanë fojen, që du mësë në fushot dhe që du mësë nga kunder kandidati dhe deputeti, por edhe nga përsyoni që li ka që një apostrofuar dhe andonë si i dëshuar së ka mësë unë informacione. Por edhe nësi nuk është i dëshuar, nuk ka posë nevoj që të drejtërë atërë gjishti nga një partijë politike, për shtak se për zhdukin e fëmijës 12 veqore dhe natërësh për edhe për këtë napinë në nësaj dhe mbojtën pëngë, nuk është një partijë politike fajturë, për janë personat e inkriminumë që kanë saktu këtë kallës edhe këtë. Falj, zdi, Haliti, ju keni informacion që vajzë është ma është në pëngë nga zotë i Bislimaj? Në kërëzëpërimin politikë këtë qështë. Jo është krejtësisht që është një drejtësisë dhe unë mendoj se ata që kanë bërë këtë vepër do të shkojnë prapa grilës. Zoti Bislimaj, ju ka thënë që ju nuk e keni vendin në burg, por ju e keni vendin në Çmendin. Cila është përgjigje juaj? Nuk dëshiroj më morë me këtë fjallurë, mund të themi, përshak se qytetorët e vitinës të vendosë edhe vendosë në kërka mund e vendin, dërsa drejtësia vendosë për ata që vojzën 12 veqore, e tila e ka dënëntu personën ose personat, të në kanë këtë më pëllu dhe kanë bojt pangë, në shkujnë atje kërë kanë vandët. Okej, së do atë shumë... Borët të rëgjëntesh kërë rast dhe kërkaj edhe nga institucionet që ndërurë të shikujnë këtë rast, të rishikujnë dhe më stopin deklerota dhe komante pa usholle, pa e shikujnë rostin realisht, parimesht, profesionalisht. Përshka se janë nërgonet e drejtësisë atë që duhet të shikojnë rost në atë vendetë. Por unë kisha posë dëshirë që edhe të kjesë të involvuën dhe më stalonë që kjesë që është të kamufluët dhe naturisht të mbulluët. E qartë, është absolutisht situatë, e rëndë gjithë besoj që duhet kujdesemi pra pikë së pari për shëndetin dhe miqenin e vajzët dhe të familje së saj, që, si që thamë, pra, me siguri janë traumatizuar pas kësaj që farë pëndodhë. Vetëm për ta përmbyllur me këtë temë, më intereson përfshirja e... Me jam interesua si të shkaj drejtësia dhe rinë fundë dhe të kërkaj asë si qytetorë, një vetëm si kërëtorë. Unë jam interesu që në shkollën pilore dëshmërë të kondit, që vojzëa nuk ka shku në shkollë dhe ko mungesë, dhe ma nuk o vishë marit regullë në shkollë. Prandaj, edhe kjo qështë dhe të qikohet, përshka këtë traumatë që ka pësu. Unë kam kontaktu drejturin në shkollësat dhe personelin pëjdestor atje, prandaj vojzëa nuk është duke vijuar mësimin, edhe kjo është brengusë, edhe kisha posë dëshirë që vërtetë rgonët e drejtësi sa ma shpetë të zborën rotë.
Okej, okay, do të të fundit për këtë çështje vetëm përfshirja e zyrtarëve të kabinetit tuaj, pra janë akuzuar që i kanë montuar mesazhet, në fakt i kanë akuzuar vetëndosën që janë montuar mesazhet, ndërkohë vetëndosja i paraqiti sikur janë mesazhet të zyrtarëve të LTK-s që kishin bashkëpunuar për ta çitë kësaj vetëndosje. Edhe e qështje në dur të rgonëve drejtësijës, edhe e dhëtë shikohet, edhe dhëtë vlerësohet profesionalisht, prandaj jetësia këtë qështje mund me verifiku, dhe unë thamë se është një konstruksion që ka dosh me bord dhe mandin nga ohti makobër që kam dhëtë në fushëveprimin politik që është e papranueshme e vërtet. Prandaj opinioni i vitjas këtë din, dhe këtë do ta tregon me siguri edhe me rezultat zgjedhur, dhe rezultatet e zgjedhur nuk mund me ndryshu një vendosje, tentim zhvendosje vëmandjes nga opinioni edhe nga drejtimi i drejtësisë edhe i veprimi i drejtësisë për me vënë ranë dhe leqë, në fushëveprimin politik edhe zgjedhur para zgjedhur, para zgjedhur, zgjedhur para të këtë ditë përpora. Prandaj këtë kuptim, ai rast nuk ka lidhje me kushtëzimtarinë politike, dhe unë natyrisht të qytetarët, edhe partitë politike të ruajnë qetësinë dhe demokracinë në veprim, duhet zhvendohet rani siç e kemi vendosur, se kemi pas një kulturë politike, një demokraci zhvilluar në vitin që vërtet e kam prish i ndëve dhe koncepte të saktume dhe të grode për me zhvendus dhe madjen nga një veprim edhe një akt vërtet më kobë i pa pranushëm i cili duhet zborët sa më shpejt për me rujt vërtet shëndetin edhe të fëmijës edhe të familjës për shkak se është dëmtu rand. I këtë kërte në imozhi vitinjës duhet të ruhet, jemi gjithë vërtet besoj përgjesh shumë, edhe duhet të rujmë ne, që të mësë kandidatës për kretor, partit politike, atë që garrujmë, atë që janë edhe në kuvandin komunal, edhe partit parlamentore, edhe legat të ndërruar, duhet jemi bashkë që vërtet të dënëj mokët dhe socializumit me familin, edhe me vojzën në mitër duhet më të vjeqore. Jo me ta që vërtet jam dëshuar dhe kam kryo oktin, kush dhe qëfshin ata që janë. I dëshuar e apo të tjerë. Dhe nëse ko të tjerë në të zborë drejtësia, dhe nëse nuk është taj në të gjemë ato që është. Por tash për tash, i kam unë informacionet, taj ka që në i dëshuar, aje është intervistu, aje është bërgës, dhe i njëjt i si dëshuar ka dollë në konferansë shtypi dhe ka drejtu gjisin nga partia politike rivale, nga me i dëpët që vërtet është e papranushme dhe kjo vërtet është rafti për shambull në demokratinë lokale, edhe që ndrurë në mund të eme një velvani, dhe unë dëse që si rast dhëtë të dëndujmë të gjithë, por dhëtë të gjithë bashkë kërkujmë drejtësi dhe zbordje të rosë një që socializumi me familin dhe me vojzën e mitës. Një që aje edhe të mësuar të shkër në shkullë edhe të hapërë në shtijgjët e jetës për të s'po kukush të drejtë kjo ndëlejt. Si do të ndikoj në zetës e djeljës, a është tensionuar situata në kuptimin e komunikimit, pra në viti është vendi vogël, gjithë e njojës e cilin, pra si ka ndikuar kjo sfar ka ndodhën ditët e fundit dhe si do të ndikoj në zetës e djeljës? Po, qëtëtorët e vitinës e din konshtë hilja, qëtëtorët e vitinës e din vërtet të ndantën, që me zhvendurës dhe mangjen, qëtëtorë të vitinjës, unë jam i sigur që ka ndo mangjen, edhe sigurisht se konfirmasaj dhe t'jem shumë parimur, edhe dhe t'jem shumë dhe manshëm, edhe nuk dhe përkrojnë dëvime t'ilë, asfaj nuk në bujnë njerë, asë pushtitit lokal, asë pushtitit qëndrës. Pra, ju besoni që do t'a fitoni pa problem garën e SDL-s dhe do t'a fitoni një mandatëri në kryetë vitisë?